Kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Ilirian Celibashi, deklaroi sot se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka vendosur që Parku Olimpik i Tiranës të jetë ambienti në dispozicion për procesin zgjedhor, pasi plotëson të gjitha kërkesat për administrimin, ruajtjen, numërimin dhe vlerësimin e votave nga jashtë vendit. Shumë shpejt, ndoshta duke filluar nga data 1 ose 2 prill, ky ambient do të vendoset fizikisht në dispozicion të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve me idenë që duke filluar nga data 5 prill tjetë në gatishmëri të plot teknike për të kryer më së pari procesin e përgatitjes dokumentacionit zgjedhor dhe dërgimin e këtij dokumentacioni tek votuesit jashtë territorit të Republikës Shqipërisë. Dhe është rasti të rikonfirmoj që i gjithë ky proces do të kryhet nën mbikëqyrjen e plot të gjithë përfaqësuesve të gjithë subjekteve zgjedhore të cilët marrin pjesë në këtë proces, por njëkohësisht vëzhguesve të ndryshëm, qoftë atyre vendas, atyre ndërkombëtar dhe natyrisht edhe medias. Dhe besoj që ambienti kënaq nga çdo pikpamje interesat e të gjithë grupeve. Dhe më së shumti ndihmon edhe Komisioni Qendror të Zgjedhjeve për ta organizuar ashtu sikurse do duhet këtë proces nga pikpamja teknike.